Policia e shtetit, si gjithë institucionet e tjera shtetërore, është modeluar dhe funksionon si pas parimeve të policimit demokratik. Ajo krahas masave për të parafruar standardet e policimit me ato europrendimore dhe konsoliduar organizatën, po punon me përkushtim për forcimin e zbatimit ligjit, kontrollin ndaj krimit dhe mbrojtjen e rendit publik. Motoja e policisë shtetit do të jetë së bashku për një mjedis të sigurt dhe jetë cilësore në komunitet. Ne i njohim sfidat që kemi për të mbrojtur lishmërinë dhe qytetarët, luftuar krimin në përgjithësi dhe veçantia të organizuar dhe korrupsionin dhe jemi të bindur se do t'i përballojmë me sukses, sepse kemi vlerat dhe mundësitë, si dhe mbështetjen e pakursyer të qeverisë, partnerëve ndërkombëtar dhe qytetarëve shqiptarë.